Përshëndetje të dashur dëgjues, nga unë Irisi. Mirë se keni ardhur edhe këtë të hënërin fol, jeni këtu me mua Xhenin. Data shënon 3 gusht apo jo Xheni dhe është le të themi piku i vapës, piku i verës, të gjithë janë me pushime. Plazhi do të thoja unë është ai që po na mungon në këtë moment apo jo? E vërtet. Po lexoj disa postime në fakt nga të rinj që thoshin nuk e mbaj mend kur ishte Marsi dhe kur erdhi gushti, ky vit po kalon më shpejt, apo na duket ne sikur po ikën koha apo nuk e di çfarë. Në fakt po ta mendosh, thjesht 2 muaj të ndajnë nga fillimi i vitit të ri pra universitetit, po pas ai nëntor ikën si ikën ai nëntor, domethënë, dhe papritmas të gjen veten duke festuar vitin e ri. Kështu që le të themi që ky vit po ikën edhe me hapa të ngadalë, por edhe me shumë të shpejtë. Njëkohësisht. Mendoj që gushtin duhet ta shijojmë sa më shumë. Jo vetëm gushtin, po të gjithë muajt që do të vinë. Në fakt sot nuk do të flasim për pushimet, pasi kishte sa për një hyrje, sa për nxemje, le të themi. Kemi një temë që në fakt është gusht, janë pushime, por që në të njëjtën kohë maturantët janë ana ata ankthin që çfarë degë do të zgjedhin. Më saktë ata e kanë bërë zgjedhjet e tyre pasi kanë hedhur ato 10 degë, por sot ishte data e fundit e përfundimit të hedhjes së degëve dhe pikërisht do të diskutojmë në lidhje me rëndësinë e këshillimit të karrierës për maturantët, pasi në fund pas kësaj faze do të vijë ajo për zgjedhja e cilës degë do të në cilën degë do të regjistrohen maturantët dhe besoj se kjo është mjaft e rëndësishme. Në fakt këshillimi i karrierës është një fazë që duhet bërë përpara hedhjes së degëve. Përpara zgjedhjes së tyre, por që në të njëjtën kohë ka vlerë pasi në 10 degë ti mund të dalin diku ke 5 të preferuara të tua dhe ti nuk je në gjendje të zgjedhësh apo jo. Vështirësohet pak ajo lista si thua. Dhe le të themi që sot mund t'ju japim disa këshilla ndoshta për këtë këshillimin e karrierës, se çfarë duhet të merrni më shumë parasysh, çfarë duhet të jetë më e rëndësishme pra në zgjedhjen e degës, ndoshta jo vetëm preferencat tuaja, po ndoshta edhe ajo çfarë zgjedhin prindrit për ju është e duhura. E rëndësishme është që në fund të bëhet zgjedhja më optimale, më e mirë, e duhur, le të themi. Qëndroni me ne pas pak, do të kemi një shkëputje të vogël muzikore.
Ta nisim pak me orientimin në karrierë si një proces tepër thelbësor në udhëtimin e maturantëve gjatë, si thua, universitetit apo përzgjedhjes së degës. Vetë edukimi dhe orientimi për karrierën është një proces për cilin çdo individ, jo vetëm nxënësi i shkollës nëntëvjeçare apo të mesme, por edhe çdo i ri që kërkon të kualifikohet ose të rikualifikohet e ka të domosdoshme për të gjetur atë zgjidhjen optimale të drejtimit që do të marrë gjatë gjithë jetës së tij. Për këtë ati nevojiten sa më shumë informacion të strukturuar për kompetencat e përgjithshme dhe ato profesionale në përfundim të arsimit, mundësit që ofrohen për të shkolluar, perspektivat që ka për të punësuar e tjerë, që ato të përfiton një vështrim të përgjithshëm mbi profesionet ekzistuese dhe t'ju tregohet rruga që duhet të ndjekim për të arritur arsimimin. Pra me pak fjalë janë ato fjalët që na thonte çdo mësues në gjimnazjeni që shikoni një herë ku është tregu punës, cilat ku janë paga më të larta, ose në fakt, diçka që më ka ngelur në mendje ka qenë nga mësuesja e ekonomisë, e cila thoshte që shikoni aty ku nuk ka shumë nxënës që e preferojnë, sepse ato det pra që kanë një numër të vogël nxënësish, janë ato det që ofrojnë pagat më të larta në fund fundit. E megjithatë, ndoshta ato det nuk janë ato më atraktive për një person caktuar dhe lind ajo pyetja pasioni apo tregu i punës, të ndjekësh atë këshillin e familjes apo të ndjekësh zemrën time. Dhe dilemat e maturantëve shqiptar janë të shumta kur vjen momenti për të vendosur për studimet e tyre, duke i konceptuar këto studime si rruga e vetme që do të sigurojë të ardhmen. Këshillimi është tepër i nevojshëm për ta në këto momente në mënyrë që zgjedhjet të bëhen më të lehta për shumicën prej tyre. Pedagogët dhe mësuesit janë ata në fakt që kanë parë më nga afër se çfarë shqetëson të rinj shqiptar sot në lidhje me arsimin, si vendosin ata degët e studimit, ku e shohin veten e tyre disa vite më vonë në tregun e punës dhe si i ndërlidhin ata aftësitë e tyre me degën e studimit. Një vëzhgim se çfarë degësh preferojnë maturantët shqiptar, të cilët janë faktor bazë që ndikojnë vendimarrjen e tyre për një përvendim më të rëndësishme të jetës dhe profesionin e ardhshëm. Pra janë ato pyetjet që janë më themelore themetarë le temi, çfarë është këshillimi i karrierës dhe si është pritur nga nxënësit, pasi shumë nxënës nuk e din, pra nuk janë përballur me këshillin karrierë, pasi nuk ka shumë zyra. Shumë universitete private ofrojnë këtë gjë, por që normalisht nuk është ajo këshillimi perfekt që mund të marrësh, pasi vetë universiteti ty do të këshilloj për degët e ti, jo për gjitha degët që ti mund të jesh i mirë. Por çfarë është vetë këshillimi i karrierës dhe a ka dilema në lidhje me degën që do të studiojnë maturantët? Këshillimi i karrierës në fakt është një koncept shumë i gjerë që nuk kupton disa procese, duke filluar që nga informimi dhe orientimi në lidhje me një program të caktuar studimi, e deri te eksplorimi i mundësisë së punësimit apo rritjes në karrierë brenda një institucioni. Në rastin konkret, këshillimi i karrierës nuk kupton informimin e të rinjve në lidhje me mundësitë ndryshme të studimit që ata kanë, nuk kupton parashtrimin apo eksplorimin e secilës alternativë studimi, nuk kupton dhënien e përgjigjeve mbi shqetësime apo pyetjet që ata kanë. Më të rinjt janë mësuar me takimet në kuadër të këshillimit të karrierës, siç e tham, dhe maturantët jo vetëm që janë të vëmendshëm dhe të interesuar të dëgjojnë, por ata parashtrojnë dhe pyetje të ndryshme mbi programet, sistemin e bursave, mundësitë që ofrohen pas përfundimit të studimeve të tjerë. Madje duhet theksuar se nga viti në vit vjen një përfshirje edhe më e madhe edhe mësuesve të cilët janë të interesuar mbi procedurat e pranimit në universitet, mbi kushtet që ofrojnë universitetet e të tjerë. Dilemat në lidhje me programin e studimit patjetër që ekzistojnë, dhe kjo dilemë ndjek të rinj derisa ata të fillojnë studimet e tyre të larta, nëse në disa raste ata e shprehin qartë azi cili është programi që do të studiojnë, në raste të tjera ata janë të dyzuar midis programeve. Dhe është diçka që ndodh në fakt sidomos në momentin që nuk e ke atë informacionin e plotë ose nuk e ke sigurinë se cila degë është më e mira, sepse këtu hyn edhe pjesa e pagave, pra dhe pjesa e tregut të punës. Pasi unë nuk e di për shkakun personalisht se sa vetëm unë ke thënë që po ti çe do këtë degë që po zgjedh, ndërkohë që ajo është dega që dua unë, po momentalisht ajo mund mos jetë shumë e mirë në treg, pra. Por që pasioni ndoshta shpeshherë mbi zotëron. Dhe ku i dihet, ndoshta ke një ardhmë më të mirë me këtë degë që ndoshta për momentin nuk është e mirë në tregun e punës. Por si orientohen të rinj shqiptar drejt karrierës, nga prirja dhe pasioni që kanë për një degë të caktuar, pra ky e i rasti im, pra le të themi, apo nga ideja se një degë e caktuar do t'i sigurojë një punë të ardhmen, që që ndodh rëndom tek adoleshentët sepse shtyhen shumë dhe nga familja. Në fakt ka një formulë të qartë apo të pandryshueshme në lidhje me faktin se cila dominon në zgjedhjen që të rinjt bëjnë, pasioni apo ardhmja, pra punësimi. Në disa raste të rinjt janë të prirur vetëm nga pasioni i tyre, në raste të tjera janë prindrit të cilët influencojnë dhe bëjnë atë që ndikohen totalisht nga ata, pavarësisht dëshirës, pasionit apo mendimit që të rinjt kanë mbi të ardhmen apo mbi mundësitë e punësimit. Në vitet e fundit është vënë re një prirje në fakt apo interesim i lartë të rinjve mbi mundësitë e punësimit në secilin program studimi që ofrohet, pra. Kjo e lidhur ngushtë dhe me diskutimet mediatike apo të rrjeteve sociale, të cilat gjithashtu kanë ndikimin e tyre të rinjt, pra. Të rinjt kanë atë tendencën që t'i hedhin të gjitha degët e mundshme, pa patur një orientim, pra nëse zëm ti jet në degët e mjekësisë, ti normalisht jet ato degë që kanë të bëjnë me mjekësinë. Por jo, në fakt ajo që çka po ndodh është që po hidhen të gjitha degët pa që në më thënë vetëm në një zonë të caktuar.
Por maturantët tashmë edhe nëse kanë të vendosur 100% që do të hidhen, do të udhëhiqen nga pasioni i tyre për zgjedhjen e degës, besoj se ata janë në një presion edhe nga shoqëria, nga familja, sepse nëse dega e tyre nuk del, patjetër që ata do të detyrohen të zgjedhin atë alternativën e dytë që mund mos jetë e preferuar e tyre. E rëndësishme është që ne vetë studiojmë të gjitha ato mundësitë e punësimit që ka një degë e caktuar apo dhe programet pasuniversitare që ajo ka. Po andikohen të rinë nga familja në vendimarrje, është ajo pyetja e shumë shumë pritur që neve maturantët e kemi sepse jetojmë në Shqipëri dhe patjetër që prindit tan kanë atë tendencën që të na influencojnë pak, jo vetëm se janë shqiptar, por që përgjithsisht ndodh, ndoshta dëshirojnë ta mbajnë pranë vetes. Dhe vërteta është se të rinj vazhdojnë që të kenë një influencë të madhe nga prindit dhe familjarët e tyre në lidhje me programet e studimit. Kam ia raste që zgjedhja e programit të studimit është e trashëguar nga formimi dhe edukimi që vetë prindrit e tyre kanë. Megjithatë, këtu nuk duhen përjashtuar edhe rastet kur të rinj vendosin vetë dhe familja ka një ndikim shumë të madh dhe suportues mbi zgjedhjen që të rinj bëjnë. Dhe në fakt është diçka që ndodh që në momentin për shembull që është një familje arkitektësh, djali ose vajza do të përfundojë duke dalë arkitekt ose inxhinier, ose e njëjta gjë mund të ndodhë me një familje mjekësh. Dhe kjo në fakt kam përshtypjen që nuk lejon hapësirë për fëmijën që ta kuptojë se ku mund të jetë i mirë, sepse duke parë prindrit ai mendon që rrugën e ka gjysmë të shtruar të vërtetë. Dhe zgjedh atë, zgjedh më të lehtë pra, rrugën më të lehtë për të bërë. Por ka dhe faktorët e tjera që janë ndikues në përzjerën e degës, pra nuk është vetëm pasioni apo familja. Shoqëria luan një rol mjaft të rëndësishëm edhe profesionale dhe personale të një individi. Prej fëmijërisë deri më sot, një pjesë e madhe e vendimeve tona kanë qenë të orientuara nga perspektiva që shoqëria ka. Ndër këto vendime, ku faktorë si shoqëria dhe familja ndikojnë shumë, është përzjerja e karrierës tonë. Në vijim, tani ne do të themi disa nga faktorët që janë ndikues në zgjedhjen e profesionit tonë, që janë shkatësitë tona, interesimet e personalitetit, roli që dëshirojmë të kemi pranë në një punë të caktuar, përvojat e mëparshme, gjë që në fakt është ajo pyetja që jemi 20 vjeç dhe kërkojnë që të kenë 10 vite punë, pra 10 vite eksperiencë, është diçka që sharake, sepse janë ato memes në fakt që jepen në internet gjeni që janë ata fëmijët e vegjël që supozohet janë në punë që në moshën 10 vjeçare apo jo. Të marrë të provojnë e mjaftueshme, do ta nisim si thua atë punën që në moshën 10 vjeçare. Po mund të ishin në barkun e mamit. E nëse dhe ka dhe shumë të tjera që më gjen kultura, gjenia, kushtet ekonomike dhe sociale, imagjinata fëmijërore, shoqëria dhe familja, pra që në fakt është në vendin e parë, jo në vendin e fundit. Por këto janë vetëm disa nga faktorët të cilët ndikojnë në zgjedhjen që ju bëni rreth profesionit tuaj të ardhshëm, pasi disa nga faktorët kryesor janë, siç e tham, ndikimi familjar, që nga fëmijëria ne në fakt i kemi pasur ndikimin e prindërve për zgjedhjet që kemi bërë, ata kanë qenë të parë që ju kanë dhënë opinione për ide rreth punës, vlerës hollave, parave, prindrit ndikojnë edhe zhvillimin tuaj emocional dhe ju mund të ndjeni atë presionin e vazhdueshëm të vazhdimit të traditave familjare të punës. Përgjatë gjithë kohës së zhvillimit tuaj, prindrit kanë qenë shtyllës kryesor për avancim në shkollë, në një sport apo edhe në punë. Unë në fakt e dëshmoj vetë nga vetja, nga eksperjenca ime personale, por nuk mund të them që prindrit e mi më kanë shtyrë që të bëj atë që ata donin. Më kanë lënë që të zgjedh vetë degën time dhe ta shoh vetë se ku unë ndihem më aftë dhe ku mund ta zotëroj një fushë të caktuar, po themi, dhe mendoj se suporti i tyre ka qenë mjaft pozitiv në zhvillimin tim si personal, po dhe profesional. Ka përshtypjen që duhet i lejohet një hapësirë e madhe individit pranë nxënësit që të zgjedhin në degën e tij, por jo duke shkuar tek ato degët për shembull që nuk kanë të bëjnë fare me aftësitë e tyre, thjesht u pëlqen si degë dhe okay, do bëj këtë degën sepse është në trend këto kohë të fundit. Duhet ta shikosh pak edhe se ku je ti aftë, pra, qoftë për shembull ty nuk ta jep fare për kompjuter pjesën e inxhinierisë kompjuterike, nuk e pse futesh në një degë të tillë vetëm e vetën sepse ajo tani është duke bërë buj. Një nga degët më kulminante në fakt, më të kërkuara. Një tjetër faktor në fakt janë dhe mësimdhënësit, ata janë grupi i dytë i personave që kanë ndikimin më të madh te fëmijët, pasi janë ata që ju udhëzojnë se çka është saktë dhe janë formues të parafytyrimit tuaj për jetën. Është interesante që shumica e nxënësve në fakt japin prioritet më të madh sugjerimit të mësuesit sesa të prindrit. Po, është diçka që e kam vënë edhe unë në fakt, pasi vetë duke qenë se mësuesit janë në atë pellgun e degëve në pjesën e më të përfshirë në arsim. Po, e më të përfshirë është ideja që këshilla e tyre mund të jenë si më të vlefshme. Do shta mund të konsiderohen dhe pak më profesionale, si thua se sa prindi, duke qenë se ata udhëhiqen dhe pa nga shqetësimi për të ardhmen tonë, ndërkohë që një mësues e di vërtet mirë që kjo degë mund të jetë e dhura për ty në të ardhmen, duke qenë se ti kalon pjesën më të madhe me ta në shkollë. I takoj më shumë mësuesit se sa prindrit
Nga ana tjetër jemi dhe konshient vetë që mësuesit mund t'i dinë më mirë aftësitë tona se sa që mund t'i dinë prindrit. Pra një mësues është i aftë që të dallojë nëse ti je i mirë në lëndë shkencore apo shoqërore, ndërkohë që prindi mendon që ti je i mirë në të dyja sepse notat e tua janë të mira të dyja. Gjë që nuk është kjo e vërteta. Dhe fundit janë mediat, janë një mjet mjaft i fuqishëm në formimin e perceptimit të botës, informatat e pranuara nga mediat arrin që të ndikojnë në përzgjedhjen e të ardhmes tonë. Gjithashtu ndikim të madh kanë edhe filmat dhe emisionet që përqendrohen në një profesion duke influencuar perceptimin tonë për atë profesion. Pra, nëse shohim shumë këto seriale dhe na pëlqen një profesion i saktuar për një degë të saktuar, do kemi tendencën pra që dhe ne të kopjojmë ata, që është një tendencë që e kanë adoleshentët në përgjithësi. Megjithatë, filmat krijojnë atë anën tjetër të realitetit dhe kjo s'do të thotë domosdoshmërisht që profesioni juaj do të jetë po aq i suksesshëm sa ç'është i personazhit kryesor. Po cilat janë pasojat e këtyre faktorëve? Në fakt, pasojat mund të paraqiten edhe për shkak të ndikimit të shoqërisë përgjatë gjithë përzgjedhjes së profesionit dhe ato ndodhin në raste kur vendimi juaj është i bazuar vetëm në ndikimin e këtyre faktorëve që përmendëm më sipër. Pra, jo në faktor të tjerë si dëshira dhe shkatësit që ju posedonim. Në radhë parë është më pa mundësia për të përshtatur me fushën dhe kjo është rasti më i keq, sepse me përzgjedhjen e profesionit duke u ndikuar nga faktorët e sekur më lartë, ju nuk do e konsideroni atë fushë mjaft sfiduese, do ta keni të pamundur që të përqendroni apo dhe të kuptoni fushën për cilën jeni duke studiuar. Dhe me kalimin e kohës ju do të filloni që të humbisni interesimin për atë fushë dhe ndodh që edhe të vendosni të ndërprisni studimet. Dhe është ajo gjëja që u ndodh përgjithsisht këtyre studentëve që zgjidhin këto degët që nuk i kanë dashur vet, pra që i ka imponuar familja, dhe përfundojnë duke i lënë ato studime në vitin e dytë ose ndoshta i përfundojnë ato 3 vjeçarin e bachelorit me mundë stërmundim dhe me notat më të ulta të mundshme, pasi nuk kanë më nerva, pra le të themi që ta përfundojnë. Dëshira është tepër e madhe dhe më thënë është ajo që të shtyn që ti vazhdosh studimet nëse nuk e ke pasion apo të paktën një interesa më të vogël, është tepër e vështirë për një student. Tjetra është ulja e nivelit të vetbesimit. Paftësia jon për të arritur pritshmërinë e kërkuar në studime do ta uli vetbesimin tonë. Do të fillojmë të ndyshojmë në vetvete dhe të na shfaqet ajo frika e dështimit dhe probabiliteti është i lartë që të na arritet edhe niveli i stresit. Kështu që nëse jeni një person si Jenny që është shumë e rënd tek vetja vet kur vjen pjesa te pritshmëritë që ka, domethënë, duhet të ndryshoni pak sepse nuk ju bën mirë as për shëndetin, siç e tham. Faleminderit Iris, e vlerësoj këshillën. Nga ana tjetër, niveli i ulët i kompetencës në punë, pra edhe nëse ju mundoheni që të avanconi nivelin tuaj të kompetencës për të punuar në fushën tuaj të studimit, probabiliteti është i lartë që ju nuk do të ndjeheni të përmbushur në anën profesionale, dhe kjo patjetër që do të reflektojë edhe në jetën tuaj personale, në të dyja. Pra ka, si të thuash, dy anët e peshores. Dhe fundit është pa kënaqësia në punë dhe karrierë. Ju duhet të keni parasysh që nëse punoni, por nuk jeni të kënaqur me punën që kryeni, ka gjasa që të ndjeheni shumë i lodhur dhe i stresuar. Së shumë mund të merë rasti kur jeni një person introvert dhe jeni i detyruar të mbani takime të shumë të ditore. Kjo është diçka që... Kjo është makthi një introvert, dhe të thoja. Le të një fix makthi, sepse shumë e vështirë për ta do më dhe që të kryjnë ata agenda dhe të mbajnë këta agenda të kryuar që kanë. Dhe ne kemi arë në fund të këtyre informacioneve në fakt dhe duke qenë se tema jonë kishtë bërë me këshillimin e karrierës, si të ftuar do të kemi një profesoresh nga Universiteti Kanadez i Tiranës që do të na flasë pak për një nga degët kryesore që ata kanë. Rikthehemi vetëm pas pak.
Jemi rikthyer në studio dhe siç e përmendëm përpara se të bënim një shkëputje të vogël muzikore, kemi së të ftuar sot profesoresh Isida Mansakun, e cila është pedagoge në CIT, do të na flasë për degën e financës dhe kontabilitetit që ofron CIT. Pra pse mos na bëjë ajo pak një këshillim karriere rreth kësaj dege? Besoj se kemi në linjë. Po, në radh par ju përshëndetje, në radh par ju përgëzoj për emisionin, dhe ju falenderoj për ftesën tuaj për të marrë pjesë në këtë emision. Ne ju falenderojmë shumë që jeni bërë pjesë e emisionit tonë sot në Rinfol, pasi edhe vetë me temën që kishim për sot, na duhej një person që të na jepte pak informacione rreth një degë të caktuar. Pse jo, sepse duke marrë shkak nga një degë, kështu lidhet edhe ideja për degët e tjera. Siç e tham, dhe neve na pëlqen shumë kur na japin këshilla mësimdhënësi, kështu që besoj se ky është rasti më i mirë. Patjetër. Duke nisur që nga pyetja e parë, do doja të dija cili është arsye pse ju zgjodhët të ishit një pedagoga në degën e financës dhe kontabilitetit. Atëherë, unë kam mbaruar studimet e larta në Universitetin e Vienës, ku jam specializuar në financat ndërkombëtare. Gjithashtu kam mbaruar, jam edhe unë një ish studente e Institut Kanadez të Teknologjisë, ku kam mbaruar studimet për MBA. Me profil financë dhe bank, për këta arsye edhe kam vazhduar të jem në rolin e pedagogës pranë këtij institucioni. Gjithsesi, përzgjedhja nuk ka qenë e rastishme, sepse dega e financës dhe kontabilitetit është përveç se një mundësi shumë e mirë në fushën akademike, ka qenë një pasion im i hershëm që në vogli, më pas ka vazhduar derisa unë edhe në këto ditë, domethënë në këtë kohë kam realizuar. Pra si thua, nuk e prisi që ju një ditë të bëheshit pedagoge në këtë fushë, ka ardhur së papritur? Në fakt, unë i kam ndjekur mendje pedagogët e mi, gjatë kohës që unë kam qenë vetë studente, gjithmonë i kam ndjekur mënyrën se si ato kanë dhënë mësim. Jam angazhuar në fakt gjatë studimeve të mia në kurse profesionale, kur kam qenë, jam ndodhur në Austri, kështu që kam një të shkuar në mësimdhënie, por jo në fushën akademike, pra në universiteti. Është një zgjidhje jo rastësore, por një zgjidhje shumë e drejtë dhe shumë jam shumë e kënaqur në këtë profesion që unë tani vazhdoj. Për një maturant, në fakt që do të ishte i paqartë rreth degës në fjalë, është në gjendje një pedagog në degën e financës dhe kontabilitetit që krahas profesionit të tij si mësues, të ushtrohet dhe profesionit si një financiar apo kontabilist. Domethënë janë dy shkolla të ndryshme. Dhe si ka qenë kjo dhe për ju ndoshta nga eksperjenca personale? Një pyetje shumë e vonë, në fakt, unë jam e mendimit, por jo vetëm e mendimit, mund t'ju them dhe nga eksperjenca ime, jo vetëm personale, por dhe nga eksperjencat e pedagogëve të tjerë. Ne kemi pedagog të cilët kanë një karrierë shumë të suksesshme në anën profesionale, po gjithashtu janë edhe pedagog pranë universitetit tonë. Në të cila kushte kam qenë dhe unë, kam një eksperiencë më shumë se 10 vjeçare në fushën në administrat, pastaj kam kaluar në akademi. Pra, studimet në degën e financës nuk të pengojnë për të vazhduar, të japim mundësi për të vazhduar si në fushën akademike, po edhe atë profesionale. Po vetë ju cilë do të zini, do me thëmë, pjesën akademike si të qenë një pedagoga, apo ushtrimin e profesionit? Atëhere, unë në këto momente i ushtroj të dy edhe pse jam e fokusuar në fushën akademike, po jam gjithashtu e angazhuar edhe me punë të pjeshme edhe në fushën profesionale. Jam angazhuar pra një kompani e ndërmjetësimi, kompani austriake me një eksperiencë më shumë se 30 vjeçare, e cila operon tashmë edhe në tregun e vendit tonë. Gjithashtu jam angazhuar edhe në disa projekte të ndryshme. Pra, pjesa akademike nuk më pengon, madje më ndihmojnë të dyja, komplementojnë njëra tjetrën. Po themi që ke një karrierë që me anë të kësaj dege mund të jetë gjithë përfshirë në shumë aspekte të ndryshme apo jo? Patjetër. Këtë që ju t'i balanconi të dyja, pra edhe të qenurit pedagoge, po edhe të punuarit në degën e financës? Atëhere, koha ime, pra unë jam të përkushtuar më shumë në fushën akademisë. Gjithsesi, duke qenë se jam në kontakt të vazhdueshëm me studentët dhe do flasim dhe më tej, por dua t'ju them që dega jo nuk është vetëm në teori, ne mundohemi shumë ta lidhim me praktikën, jo vetëm praktikën e detyrueshme që studentët kanë gjatë vitit të fundit,
por duke filluar që në vitin e parë akademik. Prandaj në fakt më ndihmon sepse jam i angazhoj, po jo vetëm unë, po edhe kolegët mi, të cilët janë të angazhuar edhe ato në projekte të ndryshme, ne i përfshijmë studentët tonë në këto praktika. Pra, edhe gjatë kohës që ato kryejnë studimet pranë universitetit tonë, ndërkohë bëjnë edhe praktika mësimore, por edhe profesionale pranë institucione të tjera ku ne kemi jo vetëm ne jemi të punësuar apo bashkëpunojmë, por edhe kemi marrëdhënie, më të kemi lidhur edhe marrëveshje me këto institucione për praktikat mësimore për studentët. Por pse duhet një maturant ta zgjidhë këtë degë? Çfarë do t'i ofronte këtë degë në të ardhmen e tij? Atëherë, studentët në fakt tregu i punës tani është i larmishëm, janë degët e teknologjisë e informacionit, të cilët kanë marrë domethënë janë shumë të preferuar tani, por unë jam e mendimit se edhe fusha e financës dhe kontabilitetit, të dyja bashkë, të ndërtura, është një fushë ku studentët mund të gjejnë veten në çdo sektor, qoftë sektorin privat, qoftë sektorin publik, është një degë e preferuar dhe e kërkuar, aq më shumë nëse do bëhej edhe me pasion. Besoj se studentët e ardhshëm apo dhe studentët aktual që ne kemi do të kenë një mundësi shumë të mirë në karrierën e tyre profesionale. Pse jo edhe në atë akademike. Ne kemi studentë të cilët kanë dëshirë, por kanë edhe premisa shumë të mëdha për të vazhduar edhe më tej në këtë fushë edukimin e tyre në fushën e akademisë. Ekziston në fakt një stereotip midis maturantëve që një student të bëhet i financiar apo kontabilist do të patjetër të posisoj një rritje të mira në fushën e matematikës. A është kjo patjetër diçka thelbësore apo ka dhe aftësi të tjera që një student duhet t'i posisoj, le të themi? Atëherë, në pranë universitetit tonë, ne kemi student, ose më mirë për t'ju shpjeguar praktikën tonë, ne kemi student të cilët vinë me një bazë të fort matematike nga shkollat e mesme, por kemi dhe student të cilët për arsye të ndryshme mund të kenë çaluar pak në këtë fushë. Universiteti jonë ofron gjatë vitit të parë, po jo vetëm, lëndët bazë të cilët e ndihmojnë dhe e formojnë për të vazhduar më tej në studimet e tyre. Përveç se lëndëve bazë, ne kemi, ne ofrojmë edhe orë tutorial apo orë të tjera ekstra studimore të cilët pedagogët mund të punojnë në orë të tjera jashtë programit mësimor me këta student në momentin që ato mund të hasin vështirësi në matematikë, në ekonomi, në statistika, apo në lëndë të tjera ku ata shikojnë veten që duen të marrin edhe orë shtesë. Pra nuk përbën pengesë që ata të zgjedhin apo ata të vazhdojnë në këtë fushë. Në fakt pyetja e radhës do të ishte pse këtë degë në CIT, domethënë çfarë bën ndryshe mësimdhënien apo kurrikulën e kësaj dege specifike në CIT që universitetet tjera mund të mos e kenë. Atëherë, ky program në CIT për hir të vërtetës ofrohet jo më shumë se prej 3 vitesh. Pra, është viti i parë kur këtë vit ne kemi dhe maturantët e parë, pra, i më falni, kemi edhe studentët e parë të cilët kanë mbaruar studimet bachelor në degën financë dhe kontabilitet. Edhe pse është degë re, unë mendoj që kemi shumë përparësi, sepse, si që thash, përveç se ofrohet në gjuhë angleze, apo kurikulat janë shumë bashkohore, dhe çdo vit kurikulat përditësohen me nevojët e tregut, apo edhe me ecurinë e studentëve ndër vite, praktika mësimore, e cila, siç edhe ke rezultuar, nga studentë të tjerë apo nga komunikimet që ne kemi me studentë që nuk janë pjesë e Institutit Kanadez të Teknologjisë, është mungesa e praktikave mësimore. Pra, mësojnë në teori dhe ajo që gjithmonë hasin vështirësi pastaj, si gjatë studimeve të tyre, po edhe mbas mbarimit të studimeve, është mungesa e praktikës. Për këtë arsye ne ofrojmë praktika mësimore. Besoj dhe o flasim edhe më vonë për këto me raste konkrete, ku studentëve ju ofrohet apo i mundësohet praktika mësimore për lëndë të ndryshme pranë institucioneve, si për shembull zyra kontabiliteti, kemi një marrëveshje shumë të mirë me bursën shqiptare të titujve e të tjerë.
Besoj se kjo është një avantaj shumë i madh për studentët që të lidhin teorinë me praktikën. Me që ju e përmëndet të pjesën e praktikës, dhe dojnë të dinim si bëhen këtë trajnime dhe praktikat në këtë dek, pra si realizohen? Atëhere, ne kemi kryuar një klub finance, me antë të këtit klubit të finance, në fakt drejtojnë nga vetë studentët, mirë po kemi kryuar edhe një board supportues, i cili i përbën nga disa pedagogë dhe kemi kryuar, edhe pse klubi është i ri, jo më shumë se një vit e gjysëm, kemi kryuar marrëveshje me disa kompani, kompani që janë të fokusuara më shumë në fushën e financës dhe kontabilitetit, të cilët her pas here ne ose ato na kërkojnë që të marrin studentët tonë për praktika muslimore. E theksoj nuk janë praktika të cilët janë të detyrueshme gjatë vitit të tre, por janë praktika të vazhdueshme për gjatë gjithë kohës. Mund të jenë internship, mund të jenë workshopet të ndryshme të cilët ato zhvillojnë, po në këtë fushë, për shembull, jo më pak se një muaj e zhvilluar një workshop online, lidhur me TVSH-n, ku morëm pjesë pedagog, sepse jo vetëm për studentët, po jam e mendimit që edhe ne duhet jemi të vërfshirë në procesin e edukimit të vazhdueshëm. Morëm pjesë pedagog dhe student të Institutit Kanadez të Teknologjisë me fokus, pra më shumë studentët pjesëmarrës ishin studentët e financës dhe kontabilitetit. Për le të themi gjithë të praktika që ju bëni, do të përbëni më të pjesën më të avancuar që, ose pjesën më të mirë që ju keni krahasuar me universitetet e tjera, që do bënda të diferencimin pra të këti universiteti. Po, përveç, si që dhe e theksova, po besoj që ne për këtë njemi, si më dhënë jashtë 100% anglisht, librat janë bashkohor, janë nga Megrohili, që është më se e njohur. Gjithashtu dhe kurikulat janë bashkëkohore dhe janë të përditësuara. Ne shikojmë nevojat e tregut her pas here dhe mundohemi që të përshtatim dhe kurikulat tona si pas kërkesave apo përditësimeve të reja që ndodhin. Ne ju falenderojmë shumë në fakt edhe për pjesët që prekët pjesën e klubit të financës, pasi këtu në studio me ne është edhe një studente juaja, e cila do të flasë më hollësisht, pra sepse duke qenë se është klub studentor, ajo është më në brendësi të këtyre dhe do na japi atë prekjen tipike dhe atë që duhet të dinë për maturantët, e dëgjuar nga një bashkëmoshatare ndoshta pak më e rritur se ta. Ju falenderoj shumë për gjithë kohën tuaj dhe pjesën e përgjigjes pyetjeve me kaq, më thën, detaje, po sepse na duheshin gjitha këto dhe jemi presim sërish pse jo. Ju falenderoj dhe unë dhe jemi edhe ne të hapur, jo vetëm ne si pedagog, por edhe studentët tjerë të cilët mund të, edhe pse është periudhë vere, ne jemi në kontakt të vazhdueshëm, besoj Klea mund t'ju tregoj më me hollësi, por që pse jo mund të marrim pjesë herë tjetër edhe me studentët tjerë të kësaj dege. Ju falenderoj. Ju falenderojmë juve. Mirë dëgjofshim. Dëgjofshim. Dhe ne vetëm pas pak, siç e tham, do të rikthehemi në studio dhe do të flasim me Klean për klubet studentore, trajnime dhe aktivitetet që kanë bërë studentët e kësaj dege gjatë këtij viti. Qëndroni me ne.
Jemi rikthyer përsëri në studio dhe kemi këtu një të ftuar tjetër, siç e tham në pjesën e parë, vajza është një studente e cila studion në fushën e financës dhe kontabilitetit në Institutin Kanadez, edhe do të na flasë pak më gjerë në lidhje me fushën e saj, po dhe gjithashtu me klubin e financës për të cilin ne jemi të interesuar. Me ne është në studio Klea. Klea, përshëndetje. Përshëndetje. Ne në fakt duam të dim pse zgjodhe këtë degë dhe këtë universitet, pasi dëgjuam fillimisht pedagogën që na foli shumë bukur dhe qartë për këtë pjesën e kësaj dege, por cili është ajo që të shtyu ty që ta zgjidhe këtë degë? Për mua personalisht, faktikisht, unë kam mbaruar gjimnazin profesional të ekonomikut. Është një gjimnaz i cili përbëhet 2 vite plus 2, në total 4, pra ti merr një formim profesional rreth gjithë degëve të ekonomisë. Unë isha në pjesën e degës Account and Finance, financë kontabilitet. Dhe për gjatë gjithë këtyre viteve, duke u njohur aq shumë me ekonominë, mendoja që ishte zgjidhja më e mirë për mua që dhe në universitet gjithashtu të vazhdoja në degën e ekonomisë, pra specifikisht përsëri për financë dhe kontabilitet. Në fakt është diçka e mirë në momentin që ti e nis që në fillim atë që do, pastaj është diçka që ndodh tek gjimnazet e përgjithshme që ti vetëm në vitin e tretë e ndan ato lëndë specifike që do të bësh, që i ngjajnë pak a shumë degës në universitet. Ndërsa për ty ka qenë e kundërta, mendon se ke patur këtë avantazh krahasuar me studentët e gjimnazeve të përgjithshme? Po, patjetër që po. Ti fillon njihesh që në fillimet e tua si në moshë sa më të re, ti fillon njihesh me çfarë të pret, çfarë do mësosh, sepse është diçka kur ti e shikon horizontin që ke përpara, ti e di çfarë të pret. Dhe për mua është një avantazh shumë i mirë. Po kush ka qenë shtysa më e madhe që të si thosh e bëret dhe bërit fakt të kryesh që ti të vendosesh të futesh në këtë gjimnaz? Sepse në fakt në klasë të 9 ti ndoshta nuk e ke ende të qartë se çfarë do të vazhdosh dhe është pak herët për të vendosur për 4 vite më vonë. Është vërtet, por unë që e vogël e kam pasur pasion të merr me menaxhimin e asaj që na ndikon më shumë në jetë, e cila ka qenë paraja faktikisht. Kështu që duke parë edhe rreth rrotull mënyrën si funksionon, ku vërtitet gjithçka, e pash më të arsyeshme që të mësoja rreth kësaj dege, domethënë kam njohur fatmirësisht veten shumë shpejt. Shpresoj që të kesh bërë vendimin atë zgjedhjen e duhur. Dhe besoj se nuk je penduar për këtë jo, zgjedhje që ke bërë. Po nga eksperjenca jote si studente, mendon se maturantët vinë me baza të forta nga gjimnazi për lëndë specifike që duan për këtë degë, si për shumë ekonomia dhe matematika. Domethënë ti pak a shumë mund të japësh një gjë të përgjithshme edhe për pjesën e gjimnazive profesionale, por edhe të përgjithshme pasi shikon vetë bashkëpunëtarët e tu për studentët. Për sa i përket pjesës së gjimnazive të përgjithshme, normalisht kam edhe shok dhe shoqet mia, të cilët më kanë thënë mënyra se si ata mësojnë për mua është më se mjaftueshme, ka orë të plota të cilat mësojnë rreth çdo gjëja që ata kanë nevojë. Për sa i përket pastaj gjimnazit në cilin unë kam studiuar, ajo është e rrethuar me çdo pikë të në cilën ti duhet mbështetesh. Domethënë, edhe për sa i përket gjimnazit të përgjithshëm edhe atij profesional, për mendimin tim si studente janë plotësisht mjaftueshme të gjitha lëndët si matematikore, ekonomike dhe kudo tjetër. Po, vetë profesoresha përmendi që kanë lënd ekstra, pra për të ndihmuar studentët. A mendon se janë të nevojshme këto dhe që si thosh, i forcojnë edhe më tepër bazat e studentëve? Po, sepse studentët janë të ndryshëm, personat janë unikë, secili ka mënyrën e vet të mësuarit dhe ka persona të cilët priren që të mësojnë më shumë disa lëndë sociale, për shembull, ama në studimet e larta kanë nevojë që gjithashtu të përforcojnë edhe studimet e tyre shkencore. Kështu që për të gjendur pranë çdo lloj karakteri unik, besoj se kjo është diçka shumë e mirë. Po ti vetë mendon se je, domethënë, pak më mirë se ta këta nxënësit e tjerë, duke qenë se ti ke qenë për 4 vite vetëm me fokusuar tek këto lëndë që kanë të bëjnë pra me degën tënde. Në lidhje me zgjedhjen që kam bërë, besoj se po, ndërsa po ta krahasoj me diçka tjetër, për shembull, nëse zgjedhja ime nuk do ishte ekonomia, por ndoshta rrugës do kishe vendosur, nuk e di, ndoshta juridik ose mjeksi diçka e tillë, mendoj që do ishte zgjedhje e vështirë, e pamundur, por e vështirë sepse janë dy drejtime të ndryshme. Tashmë dëshirojm të dim pak më shumë rreth klubit të financës. A është mjaftueshëm i frekuentuar nga studentët ky klub? Unë mendoj që nuk ka përse të ketë një quota frekuentimi, pasi është diçka vullnetare, është diçka që bëhet për argëtim. Më shumë ishte një ide nga studentët, gjithashtu me suportin e pedagogëve, një mënyrë për t'u aktivizuar drejt degës që ne kemi zgjedhur për të ndarë opinione dhe mendime, sa më shumë mendimet e të tjerëve lidhen me tua, aq më shumë hapet edhe ideja dhe njohuritë e tua, ndihmoni njëri tjetrin, si të thuash. A ka qenë vështirë për ty ndoshta që të merresh me aktivitetet e klubit të financës, por në të njëjtën kohë edhe me pjesën e akademike, pra të performancës tënde akademike me mësimet? Jo, të them të vërtetën, nuk ka qenë as pak, sepse përveç shkollës, studimeve që ne marrim, studentët janë të prirur që të kërkojnë sa më shumë nga vetja. Dhe unë me thënë të drejtën, përveç pjesës akademike, të cilën duhet ta studioj dhe ta mësoj,
Mendoj që kjo është diçka që më sjell shumë avantazhe mua si studente, si person, si një individ i shoqërisë. Pra mendoj që është një ndërthurje shumë e mirë. Edhe i ftoj të gjithë studentët që të merren me sa më shumë aktivitete dhe klube studentore. Në fakt ky është i vetmi klub që ti merr pjesë apo ndoshta edhe në një klub tjetër që ka vetësit? Që merrem faktikisht që bëj agendën ose menaxhimin është ky, por që në çdo klub tjetër mund të jesh pjesë edhe nuk të prish fare punë me pjesën e orareve ose. Mm-hmm. Pra si thosh nuk është një ngarkesë më tepër. Jo, aspak. Cilat janë disa nga aktivitetet kryesore që ka vet klubi financës? Më kryesore janë praktikat që ne bëjmë, gjithashtu disa challenges mund të përmendim. Një nga kryesoret ka qenë bursa shqiptare e titujve. Në fakt kishte lidhje me një nga subjects thonë që është finance and accounting. Aty merrnim disa informacione dhe praktika që lidhen me tregjet financiare. Gjithashtu kemi marr pjesë në People in Focus, një aktivitet për të rinj ku thonte active youth sjell një better society që në faktikisht është shumë e vërtet. Jemi marrë me plotësimin e deklaratave që bëhen online. Kjo ka pak a shumë lidhje me taksat, gjëra që ne duhet i dim, por ama kemi filluar të mësojmë dhe të bëjmë online, gjë që është shumë e mirë për ne. Një është ama me mënyrën se si funksionojnë gjitha deklarimet. Dhe një gjë shumë interesante që kemi bërë në si klubi financës ka qenë Finance and Account Challenge, kur që nga viti i parë deri nga vitet e treta, nxënësit që kishin dëshirë, u vendosën në grupe dhe le të themi konkuruan dietën tona. Diçka shumë e mirë. Po, në fakt duhet të dija ka qenë vështirë për ty që të kalojë nga ambienti i gjimnazit në ambientin e universitetit, pra me gjitha ato ndryshime që sjell universiteti. Në fakt është sepse është një ambient tjetër, është mënyrë tjetër e jetuarit. Faktikisht për mua viti i parë ka qenë viti më i ngarkuar sepse ti mësohesh me mënyrën se si funksionon tani universiteti, pasi nuk është e njëjta gjë si me gjimnazin. Unë mendoj që ka pak më shumë ngarkesë nëse kërkon më shumë nga vetja. Për mua ka qenë lodhshme sepse kërkoja atë isha në një stad të mirë të mësimeve të mia. Fundja këtë universitet ne zgjodhëm vetë, nuk kurse na detyroi diku shkojmë, kështu që ta bëjmë një gjë mirë, ta bëjmë tamam. Dhe beson se klubi i financës ka qenë si thua, ndoshta pjesëmarrja në të ka qenë ka ndikuar edhe më mirë në formimin tënd profesional dhe personal si studente? Po, patjetër. Nga komunikimi i përditshëm, nga mënyrat e ndryshme se si ne sillemi ditë për ditë. Dakor. Do doja të më sillni tani dy momente në fakt. Klea, do doja të dija një moment ku je ndjerë shumë krenare për performancën dhe arritjet e tua në klasë apo dhe në aktivitetet që ke bërë në këtë klub, dhe momentin tjetër që do ta përmend më vonë, mos e këtë njëherë. Momenti më krenar besoj ka qenë kur grupi im fitoi pjesën e challenges që bëm me accounting, pasi klasa ime është një klasë e vogël në fakt me 9 veta. Dhe i kishim shumë vështirë të zgjidhnim vetëm 5 prej nesh, donim gjithë të ishim pjesë e saj dhe isha aq krenare që të paktën grupi jon fitoi, pasi përfaqësuam dënsisht klasën tonë. Nga 5 veta besoj se ti ke qenë një nga pjesëtarët e grupit. Ke dhënë atë maksimumin tënd aty, më thënë, po, jam përpjekur shumë. Kjo pjesë e qenë si është realizuar, më thënë, janë pyetje që ju bëni njëri tjetrit? Jo, janë pyetje të cilat ne nuk i dim faktikisht, janë vendosur nga pedagogë dhe nga pjesëtarë tjerë që merren për të mendime se çfarë pyetje vendosen. Pyetjet janë me sekonda ose në varsi varet nga le të themi si një quiz. Po, pikërisht si një quiz. Bëre ndonjë gabim ti aty apo? Them se po, të gjitha mirë. Rëndësishme është që fitova, që fitova. Po, por kisha një mbështetje shumë të mirë, nuk është se shifet kush është gabim apo jo, gjithë grupi vazhdon bashkë. Momenti tjetër që do doja të dija është ai momenti pra ku ti nuk e marr atë çka ke pritur nga vetja dhe je zhgënjur, le të themi. Në gjithë këto aktivitete apo në gjithë pjesën e mësimit ose ndoshta edhe tek provimet, cili do të ishte ai momenti jot më i ulët në universitet gjatë këtyre viteve? Momenti më i ulët ndoshta për shkak të kësaj periudhe që u krijua tani, ne faktikisht vazhdimisht kemi mësuar online dhe jemi marrë me detyra online. Por me thënë të drejtën edhe për shkak të aktiviteteve që na janë ndërprerë nga kjo situata, e kemi parë veten jo fort të rehat sepse nuk kemi jemi në këtë periudhën e projekteve, ne duhet bëjmë research, të dalim, të marrim në intervista, të bëjmë survey. Kjo gjë na është kufizuar pak faktikisht, sepse nuk mund të shkojmë nëpër banka dhe të marrim statistika të mëdha. Kjo është pjesa domethënë që jemi pak të kufizuar, po jo që mund ta shohim veten shumë poshtë. Po, duke qenë se përmend edhe mësimdhënien online, çfarë mund ta thuash pak në lidhje me leksionet? A ka qenë e vështirë për ju po edhe për mësuesin, ndoshta që të përfitoni 100% nga leksionet? Unë në fakt jam në vitin e dytë dhe jemi mësuar, sepse ne gjithmonë detyrat i dorëzojmë online, edhe quizet i bëjmë online, quizet 5 minutë që janë diçka shumë e kollajt, korrigjohet në moment, përgjigjet vjen direkt, nuk e nevojë që të presësh mësuesin sa ti korrigjojë një nga një, është diçka shumë e mirë. Projektet gjithashtu i dorëzojmë online,
si thuash ne ishim mësuar me këtë mënyrën e studimit online. Thjesht tani ne duhet të rrim aty përpara kompjuterit 2 orë në një orar fix, si thuash. Gjë që nuk ka qenë shumë e vështirë sepse fundja zyres e shkove në shkollë. Nga një anë kurse në atë pjesën e rrugës ti thjesht ngrihesh, futesh në mësim. Po. Lehtësim. Pra ti e sheh me pozitivitet të pjesën e mësimit të lehtë. Me të drejtën po. Nuk të ka penguar në mësim dhënë. Jo, aspak. Nuk e di në qofë se si ka arritur në më thënë që të realizot në cit, por ne dim që pjesa e universiteteve shtetërore i ka lënë ato provimet që ti bëjt tani në periudhën shtator të torë. Ju vetë në cit i keni mbyllur gjitha provimet? Jo, ne përshkak sepse disa, mos të them, shumica e studentve tani janë edhe nga rrethet, që mos i detyrojmë të vinë sa më shpejt përshkak situatës, ne kemi vendosur dhe kemi parë më të arsyeshme që provimet bëhen në tetor, dhe ne kështu do përgjësojmë. Mendoj që është diçka e mirë sepse faktikisht ne kemi edhe 4 javë, tani në gusht ne do fillojmë që të merremi përsëri të marrim edhe një herë mësimet që kemi marrë nga e para. Mund të shkojmë në institucion dhe të marrim edhe një herë gjithë mësimet, kush ka dëshirë sigurisht, sepse kanë zënë të cilët e kanë marrë gjithçka që duan online. Kjo është një mundësi domethënë, dhe përveç konsultimeve që janë pastaj pikat më kryesore ku të drejton pedagogun lidhje me provimet. Kështu që besoj nuk do jetë problem. Pra ju provimi do t'i ezaroni në periudhën e tetorit. Po pjesën e shtatorit do ketë ndoshta një rikthim në shkollë, sepse ti po thua në gusht. Po, ne nga fundi gushti, diku nga data 25, 4 javë aq i bie. Domethënë do e cekim edhe shtatorin, kështu që periudhën e shtatorit. Po në lidhje me pushimet, si ja bën ju studentët? A nuk dini ndoshta pak të penalizuar në thonjë za këtë vit që do të merreni me mësimet dhe nuk do të keni kohë ta shijoni verën? Ne këtë vit në fakt mbaruam rreth 2 javë më shpejt në vitin e dytë, nuk e di tamam për vitin e tretë sepse ata kanë pjesën e diplomës, do procesojnë ndryshe. Mbaruam diku në fillimin e qershorit, kështu që kishim kohë mjaftueshëm. Pra dy muaj të tërë. Dhe mjaft mirë, keni shijuar dhe verën, keni penalizuar. Ne të falenderojmë shumë Klea në fakt për gjitha këto përgjigje që u dhe pyetjeve, pasi për gjithë maturantët të shumë herë më ndryshin në momentin që flet një student e vet, sesa kur flet një pedagog, sepse gjithmonë është ideja që pedagogët do të flasin mirë për institucionin e tyre, por që studenti thotë gjithmonë atë të vërtetën ashtu siç është dhe është mirë që në fakt në momentin që ehet fjalë të pedagogut dhe të universitetit, studentit, pra, janë të pozitive, loja pozitive tregon që edhe niveli i universitetit pra është i lartë. A mund ta thosh një këshill të fundit për maturantët, të cilët tashmë do të jenë shumë shpejt para zgjedhjes së degës së tyre dhe ndoshta janë ende në dilemë, sepse dilema vazhdon siç e tham, është tepër e vështirë se mos kur dalin një numër i lartë degës dhe ti ende nuk e di çfarë të zgjedhësh. Unë gjithmonë kam qenë në mendime që në fakt të balancohet ajo çfarë ke pasion me atë që është gjë e duhur për të bërë. Nëse për shembull kanë ngelur vetëm 5 nga 10, mundohuni që të zgjidhni atë që ju pëlqen, por në të njëjtën kohë ju ndiheni të sigurt, pasi vërtet mund të punoni në diçka fort, ama të paktën të ndiheni të sigurt, ta dini që unë mund ta bëj këtë gjë. Të falenderojmë shumë që ishe me ne në studio Klea dhe të urojmë suksese në përgatitjen tënde për provimet në tetor, por edhe më vonë. Faleminderit. Dhe ne, duke përfunduar intervistën me Klean, do të themi shkurtimisht ato 10 hapat se si do të vendosim ne për karrierën tonë, pasi normalisht dëgjuam një pedagoge, dëgjuam një studente, dëgjuam dhe informacione të ndryshme që ne kishim mbledhur, tani arrim tek ato 10 hapa. Në radhë parë do të udhëhiqeni nga ideja se çfarë ju pëlqen të bëni. Shumë njerëz e shohin të tjerët për të vendosur mbi karrierën e tyre, por që ju do të udhëhiqeni nga vetja juaj. Në radhë të dytë do të identifikoni patjetër se sa aftësi keni kur i bëni gjërat që ju pëlqejnë. Ky do të jetë një indikacion i vlefshëm për të ardhmen e karrierës suaj. Për shembull, nëse ju pëlqen të merrni dhe të kujdeseni për kafshët, mund të jetë ky një tregues që në të ardhmen mund të jeni një veterinar apo mbrojtës i drejtëve të kafshëve, stilist për veçjet e kafshëve, pse jo etj etj. Pra pasi të keni identifikuar një fushë potenciale, jeni gati të matni aftësitë tuaja. Kjo stilist për veshjet e kafshëve do më duket shumë interesante në fakt. E treta është mendoni gjerësisht për punën që do të bëni. Një profesion i caktuar nuk është një punë e vetme, duhet të konsideroni faktin që mund të mbani detyra të caktuara brenda fushës tuaj. Për shembull, nëse studioni inxhinieri, mund të jeni një inxhinier sajti, menaxher zyre, konsulent, trajnues dhe shumë gjëra të tjera. Konsideroni në ndarje të fushës ku do të fokusoni, duke raportuar studimin tuaj me atë që ju pëlqen të bënit. Për shembull, shumë mësues kanë aftësi gjyqësore dhe janë botues ose redaktorë të shkëlqyer, pra nuk është e thënë ta mbyllni gjithë jetën tuaj me një profesion të vetëm, mund ta zgjeroni atë rrjetin. Zgjeroni sa më shumë njohuri rreth kualifikimeve që kërkon fusha ku interesoni, nëpërmjet internetit, librarive, kontakteve personale, në shkolla, shërbimet universitare, asistencat e këshillimit të karrierës e të tjerë.
Kjo do t'ju ndihmoj të kuptoni se në çfush doni të studioni dhe të mos përballemi me surpriza të këqija ku interesat dhe aftësitë tona të mos përputhen. Takoni dhe njerëz që punojnë në fushën për të cilën interesoni dhe flisni me ta me qëllim që të dëgjoni dhe sugjerimet e tyre si dhe të pyesni çfarë ju pëlqen dhe çfarë nuk ju pëlqen në lidhje me këtë punë. Pasi ndonjëherë kjo gjë mund t'ju krijojë juve një mundësi për të përfshirë dhe në një eksperiencë pune gjatë kontaktit me këta persona. E shtata do të ishte të vlerësoni zgjedhjen tonë sipas perceptimeve dhe informacionit që keni mbledhur. Duhet të vlerësoni gjitha komentet që keni marrë dhe të krahasoni ato me kërkimet tuaja dhe ato që doni të bëni në të ardhmen pranë në karrierën tuaj, sepse për një person mund t'i flasë fjalë të këqija për degën tuaj, ndërsa një person mund t'i flasë fjalë shumë të mira, sepse të dy personat mund të kenë patur ndoshta drejtime dhe mund të jenë përballur me sfida të ndryshme. Dhe mos harroni që të qëndroni pozitiv kur t'jeni në fund të trajnimit të këshillimit për karrierë. Gjëja më e rëndësishme është që të shikoni jetën me pozitivitet dhe të jeni të gatshëm për ndryshime. Pra të fitoni oportunitetin për të përballur me sfidat. Sidoqoftë, mbani fort atë që është unike tek ju, pasi punëdhënësit kërkojnë gjithmonë atë që është më i aftë dhe më i arsimuar për punën që të bëjë në fund fundit. Dhe e fundit, por e më pak e rëndësishme, ja duhet të merrni kohën e duhur për të kuptuar çfarë doni dhe të prologarisni atë situatë në lidhje me atë që do të bëni. Pra duke menduar që në muajt e fundit të shkollës së mesme deri në shtator duhet të keni marrë një vendim të pjekur mirë. Domethënë deri në gusht, le të themi, sepse shtatori është ai momenti i raundit të dytë. Dhe ne kemi arritur në fund të emisionit ton, shpresoj që t'ju kemi dhënë sa më shumë informacione të vlefshme dhe t'ja kemi qartësuar sado pak ato mendimet për çfarë do të zini në fund kur të dalin 1, 2, 3 apo të 10 degët. Ajo që dëshironi. Mirë të qofshim të hënën tjetër.